ky diskutim shkon shpesh në veshin e të rinjve dhe të rinj duke qenë më energjik dhe se mosha e mundson këtë gjë. E shohin plakjen, problemet me muskujt, kockat, qëndrimin, çdo lloj dhimbje tjetër që i atribuohet plakës, e shohin shumë larg. Ama kur të vi koha që ne do jemi duke dash zoti jo, duke vuajtur nga ndonjë gjë, aty do kujtohemi që dikur, nëse do kishim qenë më aktiv fizikisht, do të mund të kishim parandaluar disa gjëra. Prandaj në shëndetësi, edhe mendor, edhe fizik është i mund të parandalosh. Pra ne sot përpiqemi të kuptojmë se si mund të parandalojmë. Të kemi një plakë dinjitoze, thash me batut, po e kam seriozisht. Sama, absolutisht që po. Plakje dinjitoze. Në fakt, isli është një problem shumë i madh, sepse të hequr sot edhe të jeta e natës, mua vërtet më bën të thellohem, domethënë në mendimin tim që një jetë nate ku më sigurisht do konsumohet alkol, ku zhurma shumë e lartë, po të çon drejt një jete pasive. Do të çojë në një jetë pasive, do të japi një dëm në organizëm, se dihen dëmet e alkoolit, të tekalimit, pastaj do kalosh orë të tëra të natës, të cilat ti mund t'i përfitoje duke bërë një gjumë të shëndetshëm që ka dhe oraret e veta për t'u çuar herët në mëngjes dhe për të bërë këtë ecje në shpejt në një ambient të gjelbruar, por që ti ndërkohë je në gjumë se s'ke rekuperuar. Në qytete tjera për shkak të infrastrukturës mund të ketë më shumë gjelbërim, mund të ketë më shumë mundësi për të shkuar në një park përveç njërit që ne kemi liçen artificial dhe që jemi dyndur gjithë aty. Jo të gjithë duan gjullurdinë e njerëzve. Ka njerëz, sëmos dikush që për shembull mund të jetë duke u kuruar me doktoresh Arianën, nuk ka nevojë për shumë njerëz, po ti përveç recetave mjekësore i përshkruan ecjen, kontaktin me natyrën, lëvizjen. Dhe bëj batutën që nuk ta shkruaj dot në recetë se s'ka farmaci ku e merr, domethënë se duhet ta bësh ty, nuk e bëj dot në tjerët për ty. Patjetër, patjetër. Domethënë edhe e gjendur sot përballë një fluksi vizitash që vijnë më tepër për problemet e vogla, të cilat çdo kush mund t'i zgjidhë duke futur edhe dëshirën, po dhe ndërgjegjësimin për çfarë ti vet mund të kontribosh, domethënë për të ulur nivelin e ankthit, është një nga këshillat kryesore që ne japim për aktivitetin fizik dhe për jetën e shëndetshme. Sepse dihet që rashtuar shumë jo niveli ankthit shumë në mosh, sidomos moshat e reja tepër, por që edhe me argumentin që ne kemi një qendër që quhet hipokampus dhe këtë hipokampusin nëse ne nuk e stimulojmë me bile ai rrit dhe vëllimin, është shumë interesant. Vëllimin e kujt? Vëllimi i hipokampusit, okay. Që është një strukturë brenda, është midis dy këtyre lobeve temporale, në thellësi këto kanë hipokampusin, i cili është shumë i ndjeshëm ndaj aktivitetit fizik dhe jo vetëm rrit vëllimin, por përsos dhe veprimtarinë e tij në lidhje me neurotransmetuesit, të cilët janë pikërisht ata që na bëjnë neve që të kemi nivele më të ulta të ankthit dhe të kemi një performancë më të mirë nëpërmjet vëmendjes, përqendrimit, të gjithë kujtesës afatshkurtër, afatgjatë dhe gjithë kjo është kontribut.